Mungesa e funksionimit të gjykatës kushtetuese prej më shumë se një vit e gjysmë ka shkaktuar një përplasje institucionale mes presidentit dhe qeverisë për interpretime të ndryshme të ligjeve, por edhe për dekretin e zgjedhjeve lokale. Pavarësisht vonesës, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka nisur intervistat me kandidatët për zgjedhur për anëtarët të gjykatës kushtetuese. I pari që ka kaluar në sitën e anëtarëve të KEDOS ka qenë prokurori i krimeve të rënda Besnik Muçi, i cili kandidon për një vend në kushtetuese. Burime nga KEDO-ja bëjnë me dije se Muçi është pyetur në lidhje me atë se çfarë ai pretendon të sjellë nëse zgjidhet anëtari i gjykatës kushtetuese. Të premten orën 10, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi do të intervistojë edhe 5 kandidatë të tjerë pretendent për të emëruar në gjykatë kushtetuese. Pas pikëzimit dhe vlerësimit të 6 anëtarëve, KEDO-ja ka afat 10 ditë për të nisur renditjen e tyre kuvendit dhe presidentit, edhe pse kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Vorani, kishte parashikuar fillimin e gushtit si afatin përfundimtar për të dorëzuar renditjen e kandidatëve, më shumë gjasa lista pritet të mbërrijë në fund të verës në zyrën e Metës dhe Rruçit. Këta dy të fundit kanë afat 3 ditor për të bërë përzgjedhjen e tyre nga pikëzimi 6 kandidatëve. Një nga pretendentët për kushtetuese synon dhe postin për Inspektoriatin e Lartë të Drejtësisë, organ për të cilin KEDO-ja pritet ta vendosë të premten. Nëse do të vijojë intervistat me 4 anëtarë të përzgjedhur apo do të hap garën për anëtarin e 5, ashtu siç e parashikon ligji. Gjithashtu në mbledhjen e fundit, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka miratuar ekspertë gjuhëve të huaja për intervistimin e kandidatëve të ILD-së kushtetueses.